Allah, të falenderojmë pas miliarda mirësive që na dhe, falenderojmë pa fund që na morën neve për muslimanëve dhe muslimanëve, për besimtarëve dhe besimtarëve. Për shëndetjet sinqerta nga thellësia e shpirtit dhe e zemrës për Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam. Il Allah i mëndushëm ke dhënë Kur'anin famlar, o idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'a. Ke dhënë Kur'an kur të pyesin njerëzit e mi për mua, thuj jam afër, i përgjigjem lutësit kur lutet. I madhi Allah, gjithsa jemi këtu na fal, na mëshiron, na bën nga banorët të xhennetit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhennemit. I madhi Zot për hoxhën e madh Jakub Pasipit, çdo fjalë që ka folë në emrin tënd, çdo sakrificë në emrin tënd, çdo tjerë që ka hundë në rrugën tënde, çdo punë të mirë që e ka bërë i madhi Zot paguaj atje ku ka ardhur me shpirt dhe bëhe nga banorët e xhennetit, ruaj nga zjarri i xhennemit. Bashkoje me shpirtrat e mirë i madhi, Zot, bashkoje me profetët, me sinqertët, me punë mirë dhe me dëshmorët. I madhi, Zot, familjen e ti begatoje dhe mbuloje dhe përkëdhele me të mirat e tua. I madhi, Allah, neve që jemi prezent, atyre që na dëgjojnë familje tona, i madhi, Zot, në mbulo me të mirat e tua. Zëndjosi i madhi gjithësis, në pëtë jetojmë si njerës të devoqëm, të vdesim si njerës të devoqëm, dhe na bën neve që kur të vi qasti që t'japim shpirti i madhi, Zotit t'jesh i knaqër me ne. I madhi, Zotit din që quet dita e madhe që kimit ne do t'dali për maradeje. Pash madhështin tënde, o Allah, jo me ato që do t'i dënosh, më na bashko me ato që do t'i shpërblesh. Na bashko në atë ditë ne dhe familje tonë me profetet, me Muhamedin a.s., Musan, Ibrahimin, Isa, Nuhun a.s. I madhi Zot në të ditë në rrujnë nga të një mirë, në kaplon në të ditë me mshirë në pakufish me tëngë, në i falë gjinafe që kemi i madhi Zot këtë botë dhe në të ditë darim të pastor për barët eje. O Zot i gjithësis, o ti që të takon deri dhe lavdia pushteti, o i gjithë fuqishëm, o i gjithë pushtetëshëm, o i gjithë mëshirëshmi, o mëshirë bloti, o më katë faqë, o përmësuesi, o i drejti, o i lartë, o i pajshmi, o i puti, o i dashmi me njerëzit e tru. Profeti jot ka thënë, Zotë i gjithësisës të më i mëshirëshmi me njerëzit e tru, se sa nëna me fminë, o Zotë me këtë mëshirët madhe, o Zotë që falë shumë, o Zotë që dhuron shumë, në falë, në mëshiro dhe në mbulomet mirët e tua të pakufishme në këtë botë dhe në botën tjetër. Në falë neve i madhi Zotë, këndritan dhe gjithi metin e Muhammed Mustafas, a.s. a.s. botën tjetër. O së mdu si madhë në këtë nëzëtësi, ku shërdi Zotë dhe që prezent i madhi Zotë, qdo hapë, qdo lodhje, qdo nëzëtësi, paguja i madhi Zotë, theja mirësi në këtë botën, botën tjetër, theja mirësi familjën e ti. Amin, ja rabbera, alimin, ju begatofti madhi, Allah që të gjithë. Amin.